Rreth 28.000 nxënës maturant në të gjithë Shqipërinë zhvilluan sot provimin e tretë dhe të fundit të procesit të maturës shtetërore. Matura shtetërore nisi më 3 qershor me provimin e gjuhës huaj dhe vijoi me provimin e dytë, atë të gjuhës shqipe dhe letërsisë, për të finalizuar këtë të martë me atë të matematikës. Burime nga Drejtoria Rajonale e Arsimit Parauniversitar në Durrës bëjnë me dije për Adrianet se 2398 maturant në shkolla publike dhe jo publike që përfshin kjo drejtori, ju nënshtruan provimit të matematikës. Procesi i provimit nisi në orën 10 të mëngjesit në 9 qendra provimi dhe ka vijuar për gati 2 orë e 30 minuta. Gjithçka ka ecur normalisht. Adrianet Televizion sjell imazhet e fokusuara në disa qendra provimi në Durrës. Me këtë provim përfundon dhe procesi maturës shtetërore për sistemin parauniversitar në vend.